Numri i lartë i rasteve pozitiv me COVID-19 dhe mos respektimi masave nga ana e qytetarve detyruan autoritetet në Shkodër të merrnin masa të rrepta me qëllim parandalimin e përhapjes së pandemisë. Pjesa e masave ishte dhe mbyllja e tregut të Zdrallës. Kur kanë kaluar 3 javë nga mbyllja, tregtarët e futaperimeve të ndodhur në vështirësi financiare u mblodhën këtë të hënë para bashkisë duke kërkuar hapjen e tregut, pasi nuk përfitojnë nga paga e luftës. Saktojnë çdo vend ku me shit, edhe na paguim kundrejt një pagë si tasho, tasho interesueshme. E tregu, kush e di kur bëhet tregu? Si dihet? S'kena paguar si vetë taksë, pse merret? Na kanë punë vezë. Ata zhvilluan një takim dhe me kryebashkiaken Vurtana Ademi, ndërsa kërkuan vend të përshtatshëm për të rifilluar aktivitetin e tyre. Sot erdhme se s'kena marrë përgjigje, sot erdhme morëm këtë vendim edhe po presim. Pa fatin mbas vetë ditë. Do të jetë tregu rregull siç mas norma të shtit. Edhe punojësit e një qendre tregtare në Fier protestuan duke kërkuar të përfshihen në pagën e luftës. Kam ikur nga puna datën 12 mars. Nuk kemi marrë as pagete, pakete para se pakete dhe. Kemi ardhur sepse jemi pa një fije shpres për jetën e këtu. E kemi lënë punën që në 12, plus 2 muaj e gjysmë pronari nuk nga ka paguar rogat, dhe sa po vemi në karantinë 2 muaj i lam. Punojësit i bën apel qeverisë që të gjejë një zgjidhje pasi ndodhen në kushte të vështira financiare.